Për këtë do të mund të ndalemi edhe në vijim, për këtë lajm të kopshëm të mëngjesit të sotëm dhe për një humbje të thellë të autorit të letrave shqipe, jo vetëm për kombin ton, por edhe për sa i përket atyre që mediat ndërkombëtare kanë shkruar lidhur me të gjatë të gjithë veprimtarisë së tij, por edhe në ditën e sotme do të mund të ndajmë kujtime dhe sigurisht edhe faktin se sa do t'i mungojë letërsisë shqipe. Autori me shkrimtar dhe miq të tij, fillimisht kam zotin Odise Kote, prefekti Gjero Kastrës dhe shkrimtar gjithashtu në një lidhje Skype. Përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Faleminderit ju. Si e keni lexuar këtë humbje, si e keni pritur këtë humbje, këtë lajm të sotëm, jo vetëm për letërsinë shqipe, si shkrimtar që jeni, por edhe si prefekt i Gjirokastrës, këtë humbje jo vetëm për qytetin e Gjirokastrës, për Shqipërinë, por thënë kështu edhe ndërkombëtarisht për gjithë letërsinë e tij dhe për gjithë veprat e tij. Në fakt, më njëzi një korikut, u zgjua me një lajmë të trisht, ma djetë pikëllushëm, familia Kadare dhe Kadarend, unë bën njeri unë e tyre të dashur, njeri unë e tyre të shtrend, Gjirokastra humbi njeri unë e parë, qytetarin e parë, zotërin Fisnik Ismail Kadare, Shqipëria dhe kombi shqiptar, humbi një nga pikat më të rëndësishme të referimit, pikën thelbësore të referimit për gjithçka, për historinë, për kulturën, për artin, për ngjarjet, për jetën në këtë gadishu balkanik. Letërsia shqipe dhe jo vetëm, letërsia europiane dhe botërore, sigurisht që humbon një nga kolosët, por le të themi disa gjëra të thjeshta. Spari ta përcjellim ashtu siç ai e meriton, me nderimet e duhura dhe të lutemi që shpirtit i të shkojnë në parajs. Unë do të thoshja që për te fjalëve të mëdha kërcitëse, gjeni, unikë, tjera, tjera, Ismail Kadare për 70 vite ka qenë i mos munguar i math në çdo moment, në çdo kapërcyel, në çdo çast, në çdo rast të letërsisht shqipe. A i ka qenë jo vetëm i mos munguar i math për letërsin, po për gjuhën shqipe, për të gjitha rjedhat e estetikës shqiptare, të mendimit filozofik, për të gjitha rjedhat e historisë shqiptare. Ismail Kadare ka qenë i duhuri, ka qenë pika më e rëndësishme, si pasme e referimit, për shqiptarët jo vetëm në Shqipëri, por për shqiptarët në gjithë Balkanin, për shqiptarët në gjithë botën. Ismail Kadare ka qenë gjithmonë argumenti shterues, argumenti më i rëndësishëm i botës shqiptare, i mendimit filozofik i studimeve shqiptare. Ai ka qenë i domosdoshëm i madh. Referimi ndaj mendimit të Ismail Kadares ka qenë një pikë e rëndësishme ku është orientuar inteligjenca shqiptare, ku është orientuar shoqëria shqiptare në të gjitha hapat që ka hedhur, të paktën gjatë këtyre 70 viteve të krijimtarisë së tij letrare. Do të thoshe që pas Skënderbeu, Ismail Kadare është pas një diskutim, shqiptari më i madh, i cili e ka bërë të njohur Shqipërinë në gjithë botën. Ju e ce këtë pak, është i përkthyer në gati 45 gjuhë të huaja, por ai është pjesë e gati 27.800 bibliotekave të botës në çdo cep të ruzullit toksor. Do të thoshe që ikja e Ismail Kadares nuk është si ikja e çdo njeriu të zakonshëm. Ikja e tij do të lëjë një boshllok të madh. Do të lëjë një boshllok të madh për gjithë shkencën shqiptare. Ai ishte një punëtor i palodhur i gjuhës shqipe. Ishte një punëtor i palodhur i mendimit filozofik. Ishte një punëtor i palodhur i të gjithë situatave estetike dhe rrjedhave të letërsisë në Europë dhe në botë. Kadare është pa dyshim njeriu më koherent dhe bashkohor që shqiptarët kanë pasur ndonjëherë në raport me botën. Gjirokastra është fare e vogël të mbajë Ismail Kadaren. Madje dhe Shqipëria është fare e vogël. Por masat e tij janë për masat e një njeriu që unë do të thoshja është europian, basa dhe botëror. Absolutisht. Humbjet... Ama shumë kush e ka njohur Gjirokastrën dhe Shqipërinë në bazë të veprave ose të pasazheve të rëndësishme që Kadare ka shkruar në veprat e tij letrare. Më të rëndësishme, madje mendja janë shumë të pakta ata që s'kan lexuar të gjithë kolanën fantastike të librave të tij dhe ndër breza ka mbetur, le të themi, një nga autorët më të qëndrueshëm jo vetëm të letërsisë shqiptare, por edhe më gjerë, për te kufive tan. A vin më shkrimtar të tillë
si kur se ka dere ishte. Shiko, më lejo të them që Zoti dhe Gjirokastra i dhanë kadares atë që rallja japi një shkrimtari, instrumentin e fantazis. Qyteti i Gjirokastrës i dha kadares jo vetëm instrumentin e fantazis, por të gjithë atë inteligencë, të tretur, të derdhur në gur, sheku mbas shekuj. Veprat e parat kadares, kronik në gur, breznia angonatve, janë adënën e çdo vepre letrare që Ismail Kadareja ka shkruar në 70 vitet e ti. Japse Gjirokastra është në brëndësi, është në thellësi, është ai dimensioni i adënës, dimension që, si shtash, vetëm Zoti dhe qyteti ja fali Kadares duke i dhënë instrumentin e fantazis. Sigurisht që Ismail Kadare është një shkencëtar, ishte një shkencëtar shumë i madh i punës. Ai ishte një punëtor i palodhur, një punëtor që ata që e kanë njohur dhe kanë qenë afër tij e din mirë që ai punonte 12 katë me 16 orë në ditë. Ai ishte një nga njohësit më të mëdhenj të historisë botërore. Ishte nga njohësit më të mëdhenj të historisë Ballkanit. Ai ishte një nga njohësit më të mëdhenj të epeve, të baladave, të këngëve, jo vetëm të Ballkanit, por gjithë Evropës. E pra me këtë kulturë kaq të madhe, ky njeri, duke pasur instrumentin e fantazisë, bëri çuditëra në 70 vitet e tij. Prandaj u them që boshlloku që ai do të lëj pas do të jetë një boshllok shumë i madh. Më lejo të them që shkrimtarë të tillë, personalitete të tilla do të vinë në Shqipëri të paktën një herë në 500 vjet. Kështu që të gjithë së bashku le të përpiqemi ta nderojmë dhe ta çojmë shpirtin e tij në qiell, në parajsë ashtu siç ai e meriton. Zoti Kode, faleminderit shumë për kohën dhe për këtë diskutim, bisedë që patëm së bashku. Faleminderit ju.